Kush e ka realizuar videon? Video është realizuar nga vetë Prinz Lega Zogu dhe i është vënë në dispozicion autoriteteve, por arsye pse e kanë nxjerrë celularin për të filmuar momentin që kanë filmuar momentin që kanë ndodhur. Video fillon të regjistrojë që në momentet që është në katin e dytë të vilës, pra aty ku ndodhej dhe vajza treveçare. Pra ka dalë vetëm një pjesë. Ka dalë vetëm një pjesë e videos. Kjo është edhe arsye pse policia insiston se video e vënë në dispozicion nga Prinz Lega nuk është publikuar dhe nuk është shpërndar nga ana e tyre, përsa kohë që video ka një minutazh më të zgjeruar se sa ajo që është publikuar në media. Është diku rreth 4 minuta dhe është publikuar e gjitha nga Prinz Lega dhe është vënë në dispozicion autoriteteve aty ku ka deponuar dhe kallëzimin. Pra Prinz Lega ka filluar të regjistrojë sherrin në momentin që ka qenë prezent në vilën mbretërore, ka qenë edhe ish bashkëshortja e tij Elia Zaria që në momentet e para nuk ka qenë prezente.